Bashkimi Evropian i mbetet besnik një qëndrimi të ti. Të martën nga bloku 27 antarësh sërish u deklaruan rreth planit të qeverisë së Kosovës për të qelur për qarkullim të plot urën kryesore të ibrit në Mitrovicë. Beja thot se pozicioni i saj rreth kësaj çështje është fort i qartë, s'ka ndryshuar asgjë dhe se duhet dialog. Rikujtoj se po, ka diskutime ndër veprime që pëndodhin për këtë çështje në linjë me pozicionin e BE-s, se hapat e një anshëm e të pakoordinuar duhet të shmangen dhe se kjo çështje duhet të diskutohet në kornizën e dialogut. Ky është qëndrimi i të gjithë partnerëve dhe aliatëve të Kosovës. Kështu që autoritetet e Kosovës do të bënin një shërbim shumë të mirë vetes së tyre dhe popullit të tyre, nëse ata dëgjojnë porositë nga partnerët dhe aliatët. Javën që shkoj vetë emisari evropian për dialogun Kosovë-Sërbi Miroslav Lajçak, duke pohuar se Unioni nuk është kundër hapjes së urës kryesore të Mitrovicës, paralajmëroi se rihapja e saj do të diskutohet në procesin që ai e lehtëson. Nga Brukseli thonë se nuk mund të japin datë se kur një gjë e tillë do të mund të ndodhte. Ne po angazhohemi me partnerët tanë në Kosovë dhe në komunitetin ndërkombëtar që të shmangim çdo hap të pakoordinuar e të njëanshëm, që mund të ketë ndikim më negativ jo vetëm në komunitetet e prekura, por edhe në administratën e Kosovës dhe qeverinë në Prishtinë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të hënën se liria lëvizjes në urën e ibrit në Mitrovicë nuk do duhej të rinegociohej. Sipas këtij, diskutimet për këtë tematikë janë bërë në Bruksel në vitet 2014-2017. Ujdi që sipas këtij përfunduan jo vetëm me pajtim për hapjen e urës, por edhe me plan zbatimi dhe se afati i fundit për këtë, siç shtoi ai, ka qenë 20 janari i 2017-s. Edhe presidentja Republikës Vjosa Osmani është shprehur kundër çdo mundësie që të bisedohet me Serbinë për hapjen e urës. Ajo shtoi se është i domosdoshëm që dialogu me partnerët, sidomos ata të sigurisë në këtë rast NATO-ja, të ndodhë menjëherë. Kryetaria Kosovës potencaj se nëse dëshirohet që hapja të bëhet mirë e si duhet, afatgjate dhe e qëndrueshme, duhet që kjo të bëhet siç tha së bashku me partnerët.